Policia italiane arriti të vërë në pranga dy shqiptarë të shumë kërkuar në gjithë territorin evropian, njëri për vrasjen e një rumuni në Kalabri dhe tjetri për grabitje të dhunshme dhe vrasjen në Greqi. Agjentët e policisë kufitare të Barit kapën teksa tentonte të largohej nga Italia me një traget në drejtim të Durrësit Sokol Seferi, 39 vjeçar, dhe sekuestruan makinën e tij. Ai kërkoi me ngulm për shkak se kishte vrarë me pistolet pasi e kishte rrarur mjaft keq një rumun në Corigliano Calabro pas një sherri të rënd. Policia kufitare italiane në pika dalse në drejtim të Shqipërisë e ka rritur ndjeshëm nivelin e gatishmërisë pikërisht për shkak të fluksit të madh të pasagjerëve në drejtim të Durrësit dhe Vlorës. Ndërkohë kësaj radhe në një pikë hyrëse të Barit është prangosur Marin Glembardi, 35 vjeçar që kërkoi me një urdhër arresti ndërkombëtar nga Interpoli. Ai ndodhej në bordin e motorbarkës Claudia që vinte në Bari nga porti i Durrësit. Policia greke e kërkon Bardin për vrasje dhe grabitje me dhunë. Ndërkaq, teksa kanë kaluar vetëm 3 ditë, policia italiane njoftoi edhe kapjen e shoferit që aksidentoi për vdekje 26 vjeçarin shqiptar Redis Roza. Ai është një rumun 32 vjeçar që ka deklaruar se nuk mban mend të ketë shtypur njerin në rrugë. Ai u arrestua dhe akuzohet për vrasjen në rrugë dhe mosdhënien ndime.